Mirëse erdhët në disa zonja dhe zotrinë, të janë zhvillimet kryesore. Jetesa në Tiranë për pensionistët është e vështirë për t'u përballuar, edhe pse përveç të ardhurave mujore marrin ndihmë edhe nga fëmijët, muaji nuk mbyllet lehtë. Të moshuarit shprehen për mikrofonin e ABC CNN se një jetesë normale në çift bashkë me blerjen e ilaçeve apo vizitave mjekësore të domosdoshme shkon në 800 euro, shumë të cilën ata thonë se nuk mund të arrijnë kurrë. Përkeqësohet situata e zjarreve në malin e Tha, duke bërë që flakët të përfshin edhe parkun kombëtar të Prespës. Flakët vijojnë që prej gati një jave, ku në pjesën e Maqedonisë zjarri ka avancuar edhe më shumë. Autoritetet lokale apelojnë për ndërhyrje nga ajri në mënyrë emergjente për të shmangur një katastrofë ekologjike. Dy medalje olimpike për Shqipërinë nga Parisi, Çermen Valiev dhe Islam Dhev shkruajnë historinë duke i siguruar vendit tonë për herë të parë dy medalje bronzi në mundje. Sportistët që përfaqësuan Shqipërinë në mbërrin sot, ku do të pritet një ceremoni nderimi në Rinas, Olimpiada mbylli si pari ndje në Paris, ku sportistët amerikanë rrëmbyen më shumë medalje duke u rënditur në vend të parë. E dyta Kina. Ukraina dhe Rusia fajsojnë njëra tjetrën për zjarrin që është përtheu në termocentralin bërthamor Zaporizhia. Zelenski akuzon Moskën se ka shkaktuar situatën për të shantazhuar trupat ukrainase, të cilat kanë avancuar 30 kilometra brenda në territorin rus, në atë që presidenti ukrainas e quajti ofensiv ndaj Rusisë. Shohim tani këto lajme më të zgjeruara. Për pensionistët jetesa në Tiranë është e vështirë për t'u përballuar, edhe pse përveç të ardhurave mujore marrin ndihmë edhe nga fëmijët. Por ndryshe shprehen ata që janë marrë dhënje pune ku rreth 800 euro shpenzime mujore rrin t'i përballojnë vetëm me një rrogë të mirë. Jetesa në Tiranë nuk është lehtësisht e përballueshme nga të gjithë. Akomodimi, ushqimi, faturat mujore, por edhe pak argëtim, kapin një vlerë rreth 800 euro në muaj, deklarojnë disa qytetarë. Fatmirësisht thonë se paguhen mirë për të jetuar në Tiranë, megjithse çmimet i konsiderojnë të shtrenjta. Të shtrenjta varet në bazë të rrogave që merren. Ka rroga që kanë të dobta, nuk e përbojnë në Tiranë, ka rroga mesatarisht, ka rroga të larta. Ka shkurt. Sa ju shkon juve mesatarisht muaj? Shpenzimet. Po shkojnë, ka kapin rreth 700 lekë, 1 milion lekë. Qëra e varion diku tek 200-250 euro së bashku me shpenzimet e tjera. Duke filluar nga pjesa ushqimit, që çmimet janë sigurisht shumë herë më të larta krahasimisht me të ardhurat që një shqiptar mesatar merr, sta janë edhe pjesa e argëtimit, se normalisht që nuk mund të jetohet dot një jetë monotone, por do thojë një vlerë diku te 800 euro, 800 mijë lekë. Por ndryshe është për pensionistët, qoftë për ata që jetojnë në kryeqytet apo ata që jetojnë në rrethe. Çdo fillim muaji llogarisin shpenzimet më të domosdoshme, ndërsa u janë falendërues për ndihmën fëmijëve që i kanë emigracion. Dgjoj, Tirana është një qytet që kërkon shpenzime. Shtresa e varfër nuk e përballon dot. Jo, unë merr gruaja më tepër. Të dy bashkë. Balancoj. Ne shpenzojmë që të gjitha. Nëse kemi pensionin 500.000, do i përpjesosh për një brënda muaj, me lapse me letër, po me lapse me letër. Ne kemi fëmijët në emigracion, ne jemi vlezër. I kemi në emigracion, ma dërgojnë se i kemi fëmijët të mirë, në ndimojnë. Shdo da të e marjun, edhe bëj logaritëse në delën, sa bja për janë, tre darës më këshim rrështë të shti. Pensionet e pamjaftueshme dhe shtrëngtimi i çmimeve i kanë bërë të kufizohen edhe në konsumin e përditshëm ushqimor. Po ato që janë kryesore dhe nuk i konsumon kot. Do konsumosh më pak. Cilat për shembull i keni hequr ose i konsumon? Peshku ato që janë më të shtrëngta. Sa merr pension duhet të përpjesosh, duhet të hash më pak, e kupton? I që të mos marrish borxh. Si pas të dhënave të Instat, paga mesatare gjatë 3 mujorit të parë të 2024-s është 73.621 lek, ndërsa pensioni mesatar në qytet 18.321 lek dhe 11.051 lek për ata që jetojnë në fshat. Jetë gjatësia më e gjatë, por edhe diferenca moshore kanë bërë që një në katër familje të drejtojnë nga gratë. Figura femërore në kryet është të pisë, ndonë se e lartë të grupë moshat mbi 60 vjeqë, vërehet në rritje dhe të këtë rejat në 20 vjeqë.
Një në katër familje shqiptare drejtohen nga gratë. Vendosja e figurës femërore në krye të familjes, por dhe marrjes së përgjegjësive, vjen si pasojë e jetëgjatësisë më të lartë, por dhe diferencës moshore ndërmjet dy gjinive. Cens 2023 tregoi se 24.3% e familjeve shqiptare kanë si referencë gruan, por për sociologët këta nuk janë shkaktarët e vetëm. Shkollimi, por dhe emancipimi i gruas, po kthehet në një faktor kyç në këtë drejtim. Në qoftë të se, 3 dekada e gjysmë më parë, ne flisnim vetëm për familje shqiptare që ishin mjaft të forta, të unifikuara, ku në kulm qëndronte bashorti, tani flasim për familje të natyrave të ndryshme, familje me një prind, familje me një prind që është gjithkohës i larguar, familje me ku çifti është divorcuar, pra ka jetuar edhe zgjidhjen ligjore, familje të tjera që janë gra që kanë mbetur dhe të veja, dhe si të tilla ato reflektohen në këtë panoramë përgjithshme, si gra që e drejtojnë, do me thonë, të vetme, të gjitha këto kategori, i drejtojnë të vetme ekonomitë familjare. Në 2.4 milion të popullsisë, femrat zënë përqindjen më të lartë, me 50.4%, ndjekur nga meshkujt me 49.6%, përgjithsisht përqindja e personave të referencës burra është më e lartë krahasuar me gratë, megjithatë një strukturë moshore në formën e usë të theksuar paraqitet në shpërndarjen e njësive ekonomike e familjare me person referencë gruan në grup moshat përkatëse për të gjithë popullsinë. Nuk kemi si të mos flasim për vështirësitë, të cilat janë natyrave të ekonomike, pra nuk kanë kurfarë mbështetje. Nëse ka ndonjë farë politike sociale që i përfshin, ajo gjithmonë është aq e vogël apo është aq e pamjaftueshme sa gruaja thuajse nuk e ndjen fare atë ndihmë që i jep shteti. Nga ana tjetër, përqindja e personave të referencës gra në grup mosha më të reja është gjithashtu shumë më e lartë se mesatarja, me një përqindje prej 57.6% në popullsinë e grup moshës 9-20 vjeç. Vajzat e reja janë shkëputur nga trungu familjar për shkak se pas përfundimit studimeve kanë zgjedhur të jetojnë larg familjes, aty ku kanë gjetur punën, për shkak se ndonjëherë për të lehtësuar barrën e ekonomisë familjare nga detyrimet të tjera që kanë të bëjnë me pushtetin vendor, taksat që ju vijnë, kanë ndihmuar familjen në një farë mënyrë në këtë mënyrë. Në Shqipëri numërohen rreth 755.950 njësi ekonomike familjare, ndërsa madhësia mesatare është 3.9 antar për familje. Përqindja më e lartë e familjeve përbën nga 2 deri në 4 antar, ndërsa më e ulta 1 antar. Plakët e shfaqur prej gati një javë në malin e that tashmë po rrezikojnë seriozisht zonën me bimësi e të lartë në parku natyror të Prespës në bashkinë e Pustecit. Forcat lokale zjarfikse të ndihmuara nga punonjësit e zonave të mbrojtura, forcat e armatosura dhe vullnetar janë të pafuqishëm përballë terrenit dhe shtrirjes së vatrave të zjarrit. Ata po përdorin mushkat për të afruar ujin tek vatrat e zjarrit. Parku natyror i Prespës rrezikohet nga çasti në çast të përfshihet nga zjarret që kanë pushtuar një pjesë të malit të that prej 6 ditësh. Flakët, të cilat fillimisht u shfaqën në territorin e Maqedonisë së Veriut, kam përparuar në territorin ton duke ardhur shumë pranë pjesës së pyllëzuar me dru ahu dhe duke rrezikuar përfshirjen e parkut natyror, që do të ishte një katastrofë. Drejtuesit lokal tregojnë për vështirësitë që po hasin për shkak të terrenit dhe pamundësisë për të përballuar situatën me mjetet dhe forcat njerëzore që kanë në dispozicion. Zjarri ka qenë mbi 2000 metra lartësimi nivelit det, edhe forcat tona kanë bërë një rrugë më shumë se 2-3 orë, minimalisht 2-3 orë. I kemi çuar me mjetet tona afër më afër ku kemi patur mundësi, edhe pika më e afërt është 2-3 orë. O, për shkak të vatrave të cilat janë hapur në disa për pjesëve më kritike të parkut, tashmë është bërë pamundur që të menaxhohet dhe të mbahet në kontroll kjo lloj situate, nëse nuk ndryhet, do thoja unë, me mjete me avion nga ajri, për të bërë të mundur që të parandalojnë depërtimin në bimësinë e lartë të parkut. Madje në zonë, uji për personat që ngjiten pranë vatrave të zjarrit po transportohet me mushka, në pamundësi për të transportuar me mjete të tjera. Nëse nuk ndryhet nga ajri, atëherë përfshira nga flagët e parkut natyror të Prespës, do të jetë thjesht çështje kohe. Po zhvillohet në këtë moment e ceremonia zyrtare e pritjes së 8 sportistëve që përfaqësuan Shqipërinë në Lojrat Olimpike Paris 2024. Ata kthehen me 2 medalje bronzi
dhe janë pikërisht të dyja në disiplinën e mundjes, janë të pamjet e drejtë për drejta. Nderuar presidenti i Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar, i nderuar kryetari i bashkisë, i nderuar presidenti i Federatës Shqiptare të Mundjes, të nderuar dhe të dashur sportist, jo vetëm medalist, por gjithë sportistët e ekipit shqiptar që na përfaqësuat dënjësisht. Sot është një ditë e shënuar, një ditë plot me emocion, por më me emocion ishte momenti kur shikonim garën e dy sportistëve tan që luftonin për të mbrojtur dhe për të ngritur lart flamurin ton. Edhe ja arritëm, tashmë ja arritëm president, kryetari bashkisë, Federatës Shqiptare, Said, ja arritëm vërtet për të marrë këtë medalje që është historike për Shqipërinë. Edhe nuk kam më fjalë, por tashmë ne e mbajmë kokën lart edhe ne jemi të prirur që të bashk të ecim në një rrugë për të mbajtur kokën lart. Të realisht këto medalje bën që Shqipërinë ta sjellin edhe më lart në mbështetjet financiare për sportin, por edhe në strategjinë për sportin. Besoj që të gjithë së bashku kemi të bërë një rrugtim edhe një rrugtim që tregoj që bashkimi bën fuqi. Edhe besoj që ne ja kemi arritur dhe do të vazhdojmë akoma edhe në Los Angeles se jo edhe në medaljen e art. Shumë faleminderit dhe përgëzime të gjithëve. Doj për fjallën e rastit, zotin Erjon Velia, kryetari bashkis Tiran. Rëndësi ka që ngritën flamurin e dur, dhe kjo është më rëndësishmja. Tani, është evidente që jam shumë i lumtur sot edhe jam dy fish i gëzuar. Spari se sportistët tanë të Sport Klub Tiranës sollën dy medalje të para për klubin, po mbi të gjitha jam si shqiptar shumë i lumtur që janë dy medaljet e para për Shqipërinë. Kështu që sot dua që t'i dedikoj gjithë këtë kohë, gjithë ditën sot me ceremoninë që kemi organizuar jo vetëm këtu në pritje në aeroport, po edhe në Bashkinë e Tiranës sot mbasdite, një falënderim dhe një dedikim, respekti dhe mirënjohje sidomos dy djemve, dy atletëve tan, Çermenit dhe Islamit, falënderit nga zemra që na bët krenar dy herë me flamurin e Shqipërisë dhe me flamurin e Tiranës, të Sport Klub Tiranës, që është thelbi i ekipit ton olimpik. Jam vërtet sot e kam zemrën plot mirënjohje për Fidelin. Me Fidelin, Fidel Yllin patëm një bisedë që nisi 3 vite përpara në Tokyo, duke qenë se aty prej Covidit u vonua një vit. Fideli sapo kishte marrë detyrën. Edhe ajo që më kërkoi që të bënim një pakt që të bashkëpunonim. Kur ne shqiptarët bashkëpunojmë ne bëjmë gjëra të jashtëzakonshme, të mrekullueshme. Dhe bashkimi vërtet solli fuqinë. Bashkuam një energji të jashtëzakonshme të qeverisë, të bashkisë për të mbështetur Komitetin Olimpik për të bërë një lojë në skuadër ku secili ndihmon, secili jep vetën. Ne sigurisht si bashkia më e madhe kemi dhe mundësitë më të mëdha për të financuar kokshin dhe për të financuar skuadrat tona. Fidel, jam shumë krenar për ty, për punën tënde, jam shumë krenar për anin, gjysmën më të mirë që është atje mbrapa, gjithmonë sfond, mama e ekipit ton, gjithmonë aty inkurajuese, edhe jam vërtet krenar për çfarë kemi bërë. Dhe ashtu siç po thoshte Çermeni, teksa po vinim këto pak hapa nga pritja ceremoniale e avionit deri këtu, në fakt stërvitja për Los Angeles 2028 fillon sot. Kështu që sot ne përveshim mëngët mbas këtyre festimeve dhe ceremonive për të siguruar që dalim akoma më mirë, për të siguruar që jemi akoma më të fortë e për të siguruar që bashkëpunojmë shumë. Unë e di që ka disa njerëz që e kanë shumë të vështirë ta pranojnë suksesin, sidomos suksesin e dikujt tjetër. Edhe për gjithë ata njerëz do ju thosha është sukses për Shqipërinë, nuk është individual. Patjetër që çunat e kanë medaljen individuale, por ky është një sukses për Shqipërinë. Është ngritur dy herë flamuri ynë në Paris e për gjitha këto arsye çdo cicmic i vogël i politikës, çdo cicmic i vogël i debateve të kafeneve është pa vlerë kur ne shikojmë flamurin tonë që është ngritur lart. Ndaj edhe për gjithë njerëzit është kam një thirrje. Sot zemrat i kemi mal, sot zemrat i kemi plot, sot jemi plot gëzim dhe krenari, sepse është ngritur flamuri Republikës së Shqipërisë dy herë në Paris në këto lojë olimpike. Sigurisht që ekipi ynë olimpik do përfaqësoj Shqipërinë moderne. Qofse ekipet e kaluara në një Shqipëri të izoluar përfaqësonin vetëm ata që ishin dem babaden të rritur këtu, sot si të gjitha ekipet e tjera olimpike, sot gjithashtu si Tirana që ka 124 komsi që kanë rezidencë e banimin Tiranë dhe që punojnë dhe jetojnë Tiranë. Kjo do thotë që në një Tiranë kozmopolitane, në Shqipëri kozmopolitane, edhe ekipi ynë është kozmopolitan. Ashtu siç kemi parë shumicën e ekipeve të botës që përfaqësojnë të gjithë ata që o lindin ose birsohen nën këtë flamur dhe nën këtë stem të Republikës.
Republikës së Shqipërisë. Ndaj dhe sot dua që të falenderoj shumë që këtë klim kozmopolitane, këtë klim të gjithë përfshirjes dhe gjithë pranimit, Parisi dhe Franca e realizoi si askush tjetër më parë. Ndaj dua të falenderoj shumë shoqen ton Catherine, një fanse e dedikuar e skuadrës së Shqipërisë, patjetër skuadrës saj kombëtare, po e skuadrës Shqipërisë, edhe vërtet mendoj që ajo lidhje e bukur që bëm kur i bashkuam dy festat bashk për cilësinë e ekipit ton me festën kombëtare të Francës ishte një augur i mirë, na solli fat, edhe besoj që nuk ishte një vend më të mirë se sa Parisi për ta ngritur dy herë flamurin kombëtar të Republikës Shqipërisë me dy medaljet tona. Tani dua shumë që dedikimin e fundit, përveçse këtyre falënderimeve të rastit për Fidelin, për Endrin dhe Ogertën, për kryeministrin e gjithë mbështetjen që jep qeveria, që e ka bërë financiarisht shumë kuptim plot gjithë angazhim, Luizës dhe gjithë pjesës veteranëve që ka shtruar rrugën, asnjë nuk arrin dot gjithçka vet. Dikush e ka shtruar rrugën, dikush e ka hapur rrugën, e bërë ti të pëlqyeshme skuadrën e Shqipërisë që të tjerët ti bashkoheshin, pavarësisht se mund mos kenë lindur në Shqipëri. Kështu që të falenderoj shumë ty. Ja ku kemi kampionin tjetër aty në sfondë, gjithë kampionët e tjerë. Izmiri është aty, gjithmonë modest. Po falenderoj sepse hapët rrugën për shumë të tjerë që të bashkohen me skuadrën dhe shumë të tjerë që do vinë nga këto talente. Tani dua të ruaj ambëlsirën për në fund, gjithë më kanë pyetur ore si e hodhe Tutsh Said Prizrenin, presidentin tonë të mundjes, kështu që dua të ftoj atë të parin që t'i japi një impresion, e di që është jashtë protokolli. Dhe sigurisht ai do ma kthej Tutshin me shpresë jo para kamerave, po dua ta falenderoj me gjithë zemër sepse ka qenë i pari që erdhi tek Fideli tek unë me këtë ëndër, me këtë ide, me këtë qasje komplet të re për ta bërë ekipin ton kozmopolitan dhe për të bjursuar në ekipin ton djemt fantastik që na e mbashkuar si medalist. Kështu që me që e njini shumë si personazh, po asnjëherë se keni dëgjuar të flas në një ambient të tillë, do doja që fjalën e fundit ta thoshte Said Prizreni, kampioni vërtet i cili gjithashtu ka marrë një medalje, ndoshta nuk e ka varur në qafë, por ka marrë një medalje për këtë arritje të jashtëzakonshme që i solli kokshit Sport Club Tiranës edhe Republikës Shqipërisë. Përshëndetje të gjitha. Nderuar sportist, nderuar trajner, nderuar zonja ambasadore, nderuar zotë kryetar, nderuar zotë Ylli, Endri, edhe gjitha ata që sot janë këtu me ne për të ndarë këtë gëzim. Fakti që kjo është historike e bën fantastike këtë mbledhje të sotme, sinqerisht unë jam shumë emocionuar. Është një ëndër të cilën vetë e kisha ndruar të realizoja, po jam plaq krenar me atë që ka djemë kanë bërë sot. Një ëndër që Shqipërisë i mungonte një medalje që është fantastike. Unë nuk dua zgjatem shumë, e kam thënë njëherë tjetër, dua ta përsëris për ulje dhe mirënjohje për të gjithë ata që nderojnë flamurin kombëtar. Dhe sot djemtan Çermeni, Islami, Zelimi, Luiza, Izmiri apo edhe shumë tjerë që sjell sot këtu me ne, na kanë bërë kënaqur dhe kanë nderuar flamurin kombëtar në mënyrën më të mirë të mundshme. Kështu që ju falenderoj nga zemra dhe uroj që kjo mos jetë hera fundi që ne mbledhemi, sepse është një rrugtim i gjatë dhe në këtë rrugtim Çermeni, Islami, ekipi mundjes nuk ka qenë absolutisht vetëm. Është një punë e një ekipi të bashkuar dhe shpresoj që ky rrugtim të vazhdojë, sepse me të vërtetë sot është historike dhe mendoj që ne duhet të gëzojmë. Ju falenderoj të gjithë. Sa i rikthu me mua. Unë e kuptoj që ka një numër të jashtëzakonshëm fansash që janë duke pritur jashtë për të pritur kampionët tanë dhe për t'i uruar mirëseardhjen. Për çështjet e protokollit në këtë ambient të aeroportit është vetëm pjesa zyrtare, pjesa protokollare e ekipit ton olimpik. Megjithatë, e di që sot është dita e fundit që ekipi është bashkë, sepse ekipi shpërndahet, secili ka disiplinat e veta për të filluar përgatitjet për Los Angeles 2028. Kështu që meqë kjo është hera e fundit që ekipi është bashkë, dua që të ftoj medalistët dhe gjithë skuadrën ton olimpike, Fidelin, ambasadoren Catherine, Endritin, Izmirin, Luizën, gjithë skuadrën olimpike, gjithë mbështetësit, për një fotografi të fundit përpara se të shpërndahemi për të takuar prap pas 4 vitesh me energji të reja, me rekorde të reja dhe medalje të reja për Shqipërinë. Faleminderit gjithë nga zemra. Dilni dy çuna nga ana.
Janë këto pamjet e drejtë për drejta që vijnë nga ceremonia zyrtare e pritjes së 8 përfaqësuesve të Shqipërisë në lojrat olimpike, pra pikërisht atyre që ishin pjesë e ekipit olimpik shqiptar në lojrat olimpike Paris 2024. Është një moment historik për Shqipërinë që pret në vendin tonë dy medalje bronzit parat në lojrat olimpike, duke bërë që disiplina e mundjes të ishte ajo që do t'i dhuronte një moment të tillë të paharrueshëm vendit tonë, duke u rënditur kështu mes fituesve të lojrave olimpike, pikërisht në dy medalje të bronzta. Ndërsa duhet thënë që ditën e djeshme janë mbyllur kështu lojrat olimpike, ne do të kemi mundësi në fakt edhe përmes një lidhje të drejtë për drejtë me Dea Kozmaj, që është në këto momente pikërisht pjesë e atmosferës në aeroportin ndërkombëtar të Rinasit. Të përshëndes Dea, fillimisht dua të di pak më shumë rreth atmosferës aty, sa të shumë të numër janë edhe ata që ndjen krenar me skuadrën dhe me ekipin olimpik shqiptar që vinë sot me dy medalje të bronzë, ta që po i presin aty. Të përshëndes Loneta, në fakt edhe pse temperaturat janë të larta, ka nga ata tifos që kanë zgjedhur që pikërisht delegacionin olimpik ta presin këtu në aeroportin e Tiranës. Siç mund ta shihni, ka sportistë të rinj të Tiranës, ka tifos të cilët kanë zgjedhur që t'i takojnë nga afër dhe t'i përshëndesin ata medalistët olimpik për t'i uruar edhe njëherë për këtë sukses të jashtëzakonshëm që Shqipëria mori në këto lojra olimpike. Sigurisht Paris 2024 do të mbahet më gjatë, pasi ka qenë një ëndër që ka nisur që në vitin 1972, kur Shqipëria për herë të parë mori pjesë në lojrat olimpike, dhe më në fund pikërisht në Paris të 2024-s Shqipëria arriti që të shkruaj me shkronja të arta emrin e saj në vendet të cilat kanë marrë medalje olimpike. Pritshmëritë ishin shumë të larta, në fakt ishin të larta e veçanërisht nga mundja. Mundja që u bë dhe sporti i parë që arriti që të marrë medalje olimpike. Ishin Shqipëria u përfaqësua nga tre sportistë me origjinë çeçen dhe rusë, ndërsa i pari që arriti të marrë medaljen olimpike ishte Çermen Valjev, një ndeshje me shumë emocion. Dhe siç mund ta shohim, është duke u bërë gati edhe pritja madhështore për sportistët olimpik. Siç po e thosha Loneta, i pari ishte Çermen Valjev që arriti të marrë të medaljen e parë olimpike për Shqipërinë, ndërsa ditën e djeshme ishte Islam Dudaev që në një ndeshje me shumë emocione përballë kundërshtarit hungarez arriti që të fitojë vetëm në sekondat e fundit, edhe pse nisi mirë ndeshjen, kundërshtari hungarez arriti që të barazonte në fund dhe vetëm në 2 sekondat e fundit ishte sportisti shqiptar që arriti të bëjë krenar të gjithë tifozët shqiptar, dhe menjëherë pas suksesit edhe festa e tij ishte shumë e veçantë, pasi festoi me shqiponjën dy krenare dhe në fund me delegacionin olimpik shqiptar në tribunat në Paris. Një emocion i jashtëzakonshëm, Loneta, që nuk e kishim përjetuar ndonjëherë në lojrat olimpike, megjithatë arriti që Shqipëria të bëhet pjesë e vendeve që e ka fituar një medalje olimpike, dhe në listën përfundimtare të gjitha vendeve që kanë fituar medalje olimpike, Shqipëria u rendit në vendin e 80 nga 92 shtete që kishin marrë të paktën një medalje olimpike. Shqipëria me dy medalje olimpike rinditet në vendin e 80. Ka pasur urime në fakt nga shumë personalitetet të njohura edhe të politikës shqiptare, siç e kemi parë edhe siç po ndiqnim edhe pak më parë, edhe kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Velia i ka ndjekur nga afër të gjithë sportistët shqiptar, të gjithë sportistët olimpik, madje siç bëhet e ditur, i ka premtuar që pas këtij suksesi i ka premtuar tre mundësve shqiptar edhe tre apartamente në Shqipëri që ata mos ta shohin vendin ton vetëm si një vend që do të përfaqësojnë vendet ndërkombëtare
apo botërore, apo edhe si një vend që të shërbiten, por pse jo edhe të jetojnë në vendin tonë. Të gjithë janë në pritje të tyre, në fakt edhe pak minuta mendoj që do të vinë, do të jetë i gjithë delegacioni olimpik shqiptar. Me padurim po priten sportistët që të dalin nga ajo derë, por dua të mbetem padashur as pak të zbe edhe suksesin e madh të dy medaljeve të bronzta për Shqipërinë, por dua të bëjmë edhe një përmbledhje sa i takon përfaqësimit të Shqipërisë në këto lëra olimpike. Janë 8 sportistët pjesë e këtij ekipi olimpik të vendit tonë, dhe mund të bëjmë ndoshta ndërkohë që presim edhe një përmbledhje të përfaqësimit të vendit tonë në mënyrën se si shkoi gara edhe për të tjerët në disiplinat e tyre. Poloneta, Shqipëria në këto lëra olimpike u përfaqësua nga 8 sportistë, 4 prej cilëve ishin kualifikuar me normë olimpike dhe 4 të tjerë ishin kualifikuar me ftesë. Siç e thash edhe pak më parë, pritshmëritë më të mëdha ishin tek 3 mundësit që ishin me origjinë ruse dhe çeçene, por të naturalizuar si shqiptar, si edhe Luiza Gega. Pra 3 mundësit, edhe Luiza Gega u kualifikuan me normë olimpike. Nërsa pjesa tjetër bëhet fjalë për dy notar, Gresi Kojaku edhe Kaltra Meqa, si dhe një atlet Franco Buraj, si dhe Qicja Manjola Konini, e cila për fatin e keq aventura e saj u mbyll shumë shpejt, por megjithatë një përfaqësim dinjitos dhe të gjithë sportistëve tan, një përfaqësim dinjitos që në fund u mbyll me fitimin e dy medaljeve olimpike. Të gjithë jemi në pritje të tyre, në fakt Loneta, edhe pak minuta do të na ndajnë derisa ata të dalin nga dera. Në fakt duket që ka një lloj padurimi për t'i përshëndetur, për të bërë foto me ta, për t'i pritur me një duar trokitje të zjarrt të sportistët të dea. Por mund të ndalemi edhe tek fakti se cilët ishin fituesit e mëdhenj të këtyre lërave olimpike. Dje ka ulur si parin ky aktivitet, ky event i jashtëzakonshëm që ka pasur medalje të shumta, sidomos për Shtetet e Bashkuara të Amerikës që renditen në vendin e parë, apo jo? Po, Loneta, lërat olimpike Paris 2024, mendoj që arriti çdo pritshmëri, 10.500 sportist nga çdo vend i botës u bën bashkë, bashkoi sporti dhe siç e the edhe ti pak më parë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës ishin vendi që fituan më shumë medalje olimpike. Bilanci i delegacionit amerikan pas 15 ditësh plot me gara është pasuruar me 40 të arta, 44 të argjënta dhe 42 të bronzta. Dhe në total, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë fituar 126 medalje. Ndërkohë në vendin e dytë qëndron Kina, e cila mori 40 medalje ari, 27 argjënti dhe 24 bronzi, prej një totali prej 91 medaljesh. Ndërkohë në vendin e tretë e mbylli Japonia, e cila në total mori 45 medalje, 20 ari, 12 argjendi dhe 13 bronzi. Këto ishin tre vendet e para, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kina dhe Japonia, që ishin dhe tre vendet që fituan edhe më shumë medalje olimpike. Në fakt edhe Kosova pati një përfaqësim që i nderoi edhe me medalje, gjithashtu duke pasur edhe festë edhe në Kosovë, apo jo? Poloneta, edhe Kosova kishte përfaqësimin dinjitos në lërat olimpike. Në fakt nuk ishin medaljet e para olimpike për shtetin Dardan, pasi edhe më parë Kosova në sportin e judos ka shkëlqyer duke bërë krenar jo vetëm në Kosovë, por në gjithë vendet ku flitet shqip. Loneta, nëse mundem, kam disa tifoz të cilët kanë sfiduar temperaturat e larta dhe po presin këtu sportistët medalistë. Kërë një urim.
E prisje këtë gjë? Po, e prisja, i kam parë dhe në Shqipëri në kampionatet shqiptare dhe janë shumë talentuar dhe kanë merituar dhe më lartë. Ju vet jeni sportist? Po, jam sportist i sporteve marciale të mësuara, të MMA-s, që shpresojmë që shumë shpejt bëhet një sport olimpik. Keni pritshmëri për të na? Po, kemi shumë pritshmëri të larta dhe shpresojmë që të na shkojë me sukses. Faleminderit shumë. Mirë, do të tentojmë edhe për djemë të tjerë. Keni sfiduar temperaturat e larta dhe jeni këtu po prisni medalistët olimpike. Kemi shumë emocione sepse ata kanë përfaqësuar Shqipërinë në kampionat olimpik dhe kanë marrë medalje. Keni një urim për ta? Po, faleminderit që keni bërë këtë arritje të madhe dhe keni përfaqësuar kombin tonë. Ju vet jeni sportistë të Tiranës? Po. Çfarë sporti luani? Wrestling, mundi. Keni ndonjë pritshmëri që në të ardhmen pse jo të shohim edhe ty aty? Po, dhe shpresoj shumë që të marr medalje për përfaqësuar Shqipërinë. Është edhe ëndra më e madhe që një sportist ka padyshim. Po. Faleminderit, uroj shumë sukses edhe fat. Mirë. Përshëndetje. Përshëndetje. Sfidoni temperaturat e larta dhe jeni këtu që të prisni ata. Patjetër. Patjetër, pasioni bën gjithçka, po un kam qenë një sportist më shumë se 11 vite, tani jam trajner këtu në Tiranë dhe ke kombëtarja shqiptare, por është një arritje për sportin dhe për këto djemë të ri. Të besojnë ke sportit, besojnë ke federata dhe të ecin përpara, nuk kam çfarë më tepër. Kishit pritshmëri që në fillim? Patjetër, për të tre sportistët, po fatkeqësisht Abakarovi më duk pak i bllokuar, i lodhur nga servitet, nga gara më përparshme dhe më erdhi shumë keq. Ndonjëherë mungon edhe fati, sigurisht. Patjetër, gjitha bashkë, po kjo është një arritje për Shqipërinë dhe mos themi për gjithë Ballkanin, se është fat i madh që i ka ndodhur. Dy medalje është pa diskutim arritje. Më thot pak më parë që jeni edhe trajner, pra stërvisni brezin e ri. A ka pritshmëri për të ardhmen, a është ardhmja e sigurt? Me drejtën U15 dhe U17 janë shumë brezi mirë dhe ne po punojmë për pasioni. Presim më tepër nga bashkia, nga ministria, a kupton se tani këto janë grupe moshës që ikin dhe punojnë, e ka nevojë më tepër për mbështetje. Ne e lam ëndrën për gjysmë, domethënë, e lash moshën 16 vjeç, edhe kisha edhe medalje në Ballkanjat në Serbi, po paktën atë që sa arrita. Ideja është në këto momente duke i pyetur edhe të pranishmit aty sa i takon dhe mbështetjes që ata japin jo vetëm dy medalistëve, por të gjithë ekipit olimpik shqiptar i presin me padurim. Një pjesë e mirë e tyre janë sportist dhe ndërojnë që një ditë të jenë duke u kthyer me medalje dhe ata në vendin e tyre duke shpresuar që të përfaqësojnë kështu edhe vendin ton Shqipërinë, pra për të pasur një sukses, jo vetëm me medaljet e bronza, sikur se kthehen dy djemt nga disiplina e mundjes në vendin ton, pikërisht në këto momente në aeroportin ndërkombëtar të Tiranës, që janë pritur jo vetëm me një ceremoni zyrtare sikur se duhet, por edhe nga këta tifoz që janë jashtë duke pritur me kërshëri momentin kur ata të hapin atë derë dhe të mund të dalin të pritë me luar të kitje, sigur se po ndodhë në këto momente. Bravo Saito, bravo!
Do të rëllë si ndjeni që të jeni në Shqipëri me dy medalje historike për Shqipëri? Nuk ka më bukur se delegacioni olimpik të pritet në këtë mënyrë, me këtë interes nga gjithë publiku, nga gjithë mediat, dhe unë emrin e Komitetit Olimpik duat ju falenderoj ju mediat për punën e jashtëzakonshme që keni bërë gjatë tre jave të lojrave olimpike që janë zhvilluar në Paris. Një falenderim të veçantë, unë e kam për sportistët që janë në krenaria jonë kombëtare, janë në trajnerët e tyre, është federata, po veçanërisht Ministria e Arsimit dhe Sportit, Bashkia e Tiranës dhe Qeveria për punën e mirë që kanë bërë për ta sportistë, për kushtet e mira që i kanë krijuar këto sportistëve, për palestrat, për ligjet e mira që janë bërë në parlament, dhe tashmë Shqipërisë në këto 30 vite i kanë ikur 37 medalje që kanë bërë për flamujt të tjerë, dhe tashmë për ligjet e mira që janë bërë për kushtet infrastrukturën Shqipërisë i janë afruar dhe shumë sportistë të tjerë që nuk e kanë gjetur vete në vendet e tyre dhe janë afruar plan federatave shqiptare, plan komitetit olimpik. Kjo është një ditë e rëndësishme për sportin shqiptar, pasi komiteti olimpik dhe lëvizja olimpike është futur në databazin e komitetit olimpik ndërkombëtar si Shqipëri që ka marrë dy medalje olimpike. Nga 206 komitete olimpike, ne jemi të 81-të. Këta sportistë kanë vazhduar rrugën e Luizës, rrugën e Izmirit, të Brikenit, të Erkandit, të Alban Beqirit, të Juirdos, të Ernest Merdanaj, të Genta Beqes, të Eklend Kaçaj, të gjithë të yjeve të sportit që e kanë ndëruar Shqipërinë me tituj botëror dhe europian. Por, këto medalje flasin vetë dhe do t'jenë një gurë kilometrik për sportin shqiptar, për të vazhduar që sot, për të menduar për Los Angeles 2028 dhe për Brisbane të 2032-shit. Faleminderit edhe një herë gjithëve për këtë pritje të mirë. Tani fjalën e ka Seif Frizeni, presidenti i federatës. Absolutisht, ne kishim një mision të qartë që paranisjes në Paris, dhe fatmirësisht sot po e festojmë në mënyrë më të mundshme atë medalje që i ka munguar Shqipërisë. Dua ta nis me një falënderim dhe një mirënjohje për gjithë ata që e ndërojnë atë për cilën ne sot jemi mbledhur, që është flamuri kombëtar, dhe i falenderoj djemt të Qermenin, Islamin, po jo më pak dhe Zelimin, sepse federale on kishtë një synim të qartë, tre medalje, jemi me dy, është fantastike, emocionet janë tjerë zakonshme, se du t'i përjetosh, që fakti dhe që zërim ka ikur është për shkak të asaj që ka djemë nga kam përfjellu, që i falendroj dhe i përgëzoj dhe gjithë juve zbashku këtu që përndani të gëzimin e. Sa i djekëzuar në shumë se sa ta që fituar vetë të medalje? I afruar disa herë, po është më mirë tani, apo kur ishte vetë? A, shiko, ndoshta kur garon nuk përjeton një, nuk e kupton emocionin, por duke qenë jashtë, unë kam përjetuar emocione që do t'i mbaj me në gjatë, dhe sinqerisht emocioni i Parisit është i veçantë, sepse është një pritje gjatë, është një mundim dhe një rrugtim i gjatë që nuk ka qenë i lehtë, djemt nuk kanë qenë vetëm, Saidi nuk ka qenë vetëm, dhe i falenderoj dhe jam mirënjohës gjithë atyre që janë bashkuar në këtë rrugtim për të arritur të sukses. Sinqerisht jam krenar pa dhe që kemi bërë, është një rrugtim dhe një misioni përmbushur tashmë dhe shpresoj që ky rrugtim mos ndaloj. Faleminderit. How do you feel became a Faleminderit Albania in my zemra. Faleminderit Shqipëri, Albania. I am happy to take medals in Olympic Games next time. Inshallah, take gold medal. Mashallah.
komentar do fundit të fjalë? Jo, ka fol në fushë. Çuat e Tiranës po fillojnë sërbitje për ende. Tuçim me tuçim me sportistë të cilët folën Islam Zotë. Është pikërisht kjo pritje e ngrohtë që i bëhet medalistëve shqiptar, por edhe ekipit olimpik shqiptar që kthehen sot pas mbylljes së lojrave olimpike Paris 2024, kishin pritshmëri të larta sa i takon edhe disiplinës së mundjes, prisnin të ktheheshin me 3 medalje, por edhe 2, sikurse tha edhe presidenti i Federatës së mundjes Said Prizreni, janë në një gëzim i madh dhe një lajm i mirë për Shqipërinë. Kthehemi me 2 medalje historike në vendin ton dhe patjetër pritshmëritë për djemt ishin të larta që prej nisjes së këtij kompeticioni jashtëzakonisht të rëndësishëm ndërkombëtar. Kështu Shqipëria bëhet pjesë e listës së vendeve medaliste në lojrat olimpike me 2 medalje të bronzta, duke u rënditur në vendin e 81. Është ky momenti që flamuri shqiptar ngrihet lart e valvitet me gëzimin e 2 medaljeve që vinë në Shqipëri nga lojrat olimpike Paris 2024. Dea Kozma ka ndjekur drejt për drejt të gjitha zhvillimet, emocionin e jashtëzakonshëm, atmosferën e ngrohtë të pritjes të djemve dhe vajzave nga ekipi olimpik shqiptar. Unë e falenderoj për informacione që përcolli, për emocione që përcolli edhe nga tifozët që prisnin pikërisht medalistët shqiptar. Dhe duke na përcjellë kështu edhe pritshmëritë e tyre për një të ardhme të Shqipërisë, duke i dhënë më shumë medalje vendit këta sportistë talentuar. Vjen tani me të tjera informacione. Centrali bërthamor më i madh në Europë, AI Zaporizhzhes, është përfshirë nga zjarri si pasojë e luftimeve mes ushtrisë ruse dhe asaj ukrainase. Palët akuzojnë njëra tjetrën ndërsa trupat e Kievit kanë avancuar 30 kilometra në brendësitë të territorit rus. Zelenski pranoi më herë të dhe për herë të parë inkursionin duke thënë se kishin çuar luftën tek agresori. Ukraina dhe Rusia fejsojnë njëra tjetrën për zjarin që shpërtheu në centralin gjigant bërthamor të Zaporizhzhes të dielën. Presidenti Volodymyr Zelenski tha se forcat ruse kishin shkaktuar zjarin në centralin e pushtuar nga trupat e Moskës për më shumë se 2 vite. Por guvernatori instaluar nga Rusia në Zaporizhzhe pretendon se janë bombardimet ukrainase që kanë shkaktuar zjarin. Pushtuesit rus nisën një zjarr në territorin e centralit bërthamor të Zaporizhzhes. Aktualisht treguesit e rrezatimit janë normal, por përsa kohë që terroristët rus ruajnë kontrollin e centralit, situata nuk mund të jetë normale. Sipas raportimeve, flakët kanë përfshirë kullat e ftojes së centralit. Agjencia ndërkombëtare për energjinë bërthamore tha se kishte evidentuar kolona të mëdha tymi të dilnin nga kompleksi, por se deri më tani nuk ka raportim për ndikim në sigurinë bërthamore. Zhvillimi vjen teksa trupat ukrainase avancuan 30 kilometra në thellësi të territorit rus, në inkursionin më të madh dhe më të rëndësishëm që kur Moska nisi luftën e plot në shkurt të 2022-shit. Të dielën, presidenti Zelenski pranoi për herë të parë se ushtria po ndërmerr një ofensiv ndërkufitare brenda Rusisë në rajonin e Kursk. Në një mesazh të postuar gjatë natës, Zelenski tha se Ukraina po e çonte luftën në territorin e agresorit. Sa ka qenë një zyrtar i lartë në Kiev tha për agjencinë e lajmeve AFP se mira trupa ishin angazhuar në operacion, më shumë nga sa ishte raportuar fillimisht nga rojet kufitare të Moskës. Moska nuk ja ka dalë deri më tani të ndalë inkursionin e nisur të martën. Me më shumë se 76.000 njerëz janë evakuar nga rajoni i Kurskut, ku është shpallur gjithashtu gjendja e emergjencës. Kështë e gjithë çka e përgatitur për këtë hapësirë informative, në orën 11 jemi sërish bashkë në aty sot, shihemi pas pak.